sot ka ndodhur edhe një hap tjetër i rëndësishëm. Presidenti Vladimir Putin sot ka firmosur ndryshimet në doktrinën nukleare të Rusisë dhe me doktrinën e re nukleare, Rusia ka politikë shtetërore që shteti rus, në rast se Federata Ruse apo aleatët e saj, sikur Bielorusia, do të sulmohen me armë nukleare apo me armë me rrezet të gjatë veprimi nga shtete nukleare apo jo nukleare, por të mbështetura nga shtete nukleare, atëherë Federata Ruse do ta konsideroj këtë si një agresion që nuk i vjen vetëm nga një shtetë, bëhet fjalë për Ukrajinën, po si një agresion që vjen nga një blok i tërë dhe aliancë të tërë, pra bëhet fjalë për NATO. Dhe në këtë doktrinën shtetërore që Rusia sot ka legalizuar me firmën e presidentit Vladimir Putin, Rusia një sun të këtil të ta quaj një akt agresioni nga bloku. Dhe në pak momente, apo ndoshta në momentet kur presidenti Putin ka firmosur këtë dokument të rëndësishëm shtetëror, çfarë ka ndodhur? Ka ndodhur një super provokim kundër Rusisë. Rusia është goditur me këto raketa amerikane me rrezet të gjatë veprimi. Regjia ka një cambulime aty të raketave. Po. Dhe po kemi për personat që ndjekin mediat e dezinformacionit si puna ime, nga që juve në Shqipëri nuk u lejohen të, nuk u lejon Tomi Frashëri, mund shikoni mbrapa kanalin RT, në kam qef mërë me dezinformacion, në shqipur, në mësën më ka qef që Erion Braqe dhe Komisioni Dezinformacionit Parlament mërët me mua. Pra, në këto momente, media sigur Russia Today dhe media të tjera ndërkombëtare, po të regojnë provokimin e rënd që po bënd NATO në përmjet Ukrajinës në këto momente kundër Rusisë dhe firmosjen e kësaj doktrine të reushtarake nga Rusia, kur Rusia pretendon që në rast e një sulmi të këtil, ajo do të kundër përgjigjet. Kemi patur deklarata sot të ministrit të jashtëm rus, Sergej Lavrov, i cili ka dalë në media dhe ka deklaruar që perëndimi kërkon ta thelloj konfliktin. Kemi patur deklarata nga zëdhënësi i Kremlinit Dimitri Peskov, i cili i ka përthirrë perëndimit që ta studioj mirë të këtë doktrin të re ushtarake. Mediat ruse, sikur Russia Today, burimi dezinformacionit që unë po përmend këtu si dezinformator që jam, tregojnë që po bëhet qameti. Kemi patur kryetarin e Këshillit të Sigurisë Kombëtare të Rusisë, Dmitri Medvedev, ish presidenti, i cili ka dhënë një deklaratë që thotë që sulmi Ukrainas meriton një përgjigje nukleare, dhe kemi patur edhe për para dy ditës, në qoftë se nuk jam gabim, ku Alex Soros i ka përshëndetur presidentin Biden për këtë leje që i ka dhënë Ukrainës për të përdorur raketa me rreze të gjatë veprimi. Pra, është një moment shumë kritik, edhe kuptohet pse në mediat e Tiranës nuk transmetohen gjërat e këtilla. Në mediat e Tiranës transmetohen se si policia e shtetit shkon kundër exchange-ave, apo se si një 14 vjeçar u vra me thikën një 14 vjeçar tjetër, apo se si kryeministri Rama është lider global dhe është në Baku, ose është në Malakastër, por është një, do më thënë, zhvillim shumë i rrezikshëm, i frikshëm për paqen botërore, i cili ngjelet për të parë në ditët që do vinë. Do të kuptojmë që sot është data 19 dhjetor. Pra 19 nëntor. 2 muaj, më 19 nëntor dhe kemi 2 muaj fikst derisa presidenti Trump të marrë pushtetin. Me sa po kuptohet, apo me do më thonë frika ime është se ndoshta ne jemi në këto momente jemi në që se si jam gabim në shtator, apo në nëntor të vitit 2014, kur shtatë madhuria e luftës gjermane, duke në mënyrë sekrete, me Enver Pashën, do të sulmoj
Krimen, portin e Sevastopolit, me anije gjermane, të cilat do të vendosin flamuj otoman, për të detyruar Rusin që t'i shpallin luft perandorisë osmane dhe për të detyruar sultanin i cili po. Të fuse perandorinë osmane në luft. E qartë. Po përjetojmë një akt provokimi ushtarak të papar, akt që bëjnë atë që njihet në shkencat politike si casus belli apo arsye për luft. E qartë. Dritan, e para si e shikon, do më thonë, vendimin e Bidenit, që është major shift, që thonë, është kapërcim shumë i madhë, përsa i përket qëndrimit të Shtetet Bashkuara Amerikës në raport me luftën Rusi-Ukrainë. Pastaj në lidhje me goditjen, sepse edhe Zelenski ka thonë tani do të flasin raketat. Atëherë, e para, vendimi i Bidenit për dhënien leje Shtetet Bashkuara Amerikës për përdorimin e këtyre raketave në emër të Ukrainës, sepse pavarësisht se thuhet që do t'i përdorë Ukraina, nuk ka kapacitetet që të përdorë këto lloj raketash me rrezet gjatë veprimit.